Përshëndetje gjithve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozon në Vision Plus. Në emisionin e sotëm do të flasim për ligjin e strehimit social dhe konkretisht për disa ndryshime që po i bëhen ligjit aktual ku në fokus janë mbështetja që pritet të marrin familjet e reja për të bler një banes, familjet e vjetra, por pjesë e mbështetjes do të jenë edhe punonjësit e administratës publike. Njëkohësisht, në këtë ligj parashikohet që ndërtuesit të paguajnë një vlerë prej 3% pikërisht për të mbështetur shtresat në nevojë. Në fakt, kjo është një taks që shoqëritë e ndërtimit e kanë konsideruar si antikushtetuese, por edhe diskriminuese, pasi paguhet vetëm prej tyre për të reduktuar një plagë që në fakt është e gjithë shoqërisë. Në emisionin e sotëm do të ndalemi konkretisht për të kuptuar më shumë se cili është efekti që jep në treg kjo taks për kompanitë e ndërtimit, pasi në finale janë të gjithë qytetarët që e paguajnë atë tek çmimi final i apartamenteve. Në këtë emision pra do të flasim pikërisht për efektin e kësaj takse, por edhe për impaktin që do të ketë ky ligj tek familjet e reja dhe shtresat e tjera të shoqërisë që do të mbështeten me banesa sociale. Për gjitha këto na ndiqni në emisionin e sotëm. Nga viti 2018, ligji për strehimin social parashikon që kompanitë e ndërtimit të paguajnë 3% të sipërfaqes shtesë mbi 2000 metra katror për llogari të shtresave në nevojë. Në këtë mënyrë, pra ndërtimi është i vetmi sektor që kontribon për të zbutur një plagë që në fakt është e të gjithë shoqërisë. Por në ndryshimet që po i bëhen ligjit aktual të strehimit social, parashikojnë që këto sipërfaqe shtesë të konvertohen në para në një sër bashkisë. Do të flasim në këtë pjesë të parë të emisionit pikërisht për këtë taks që paguajnë tuesit, pasi në finale ajo na prek të gjithë ne që duam të blejmë një shtëpi të re, pasi rrit çmimin e apartamenteve në treg. Në këtë pjesë të parë të emisionit u kam të ftuar në studio zotin Luigi Aleksi nga shoqata e ndërtuesve. Përshëndetje zoti Aleksi. Faleminderit Ekozon. Faleminderit edhe juve. Zoti Aleksi, para se të nisim së bashku, ne në fakt gjatë kësaj jave kemi parë edhe një reagim të shoqatës së ndërtuesve, e cila ka kërkuar në fakt që ky ligj dhe të ndryshime ligjore të mos miratohen. I ndjekim paraprakisht edhe rikthehemi në studio. Shoqata e ndërtuesve i kërkon qeverisë që të mos i miratojë ndryshimet ligjore në ligjin për strehimin social, pa u konsultuar më parë me ta si i vetmi grup interesi që preket. Në një reagim publik, shoqata thotë se vetëm kompanitë e ndërtimit paguajnë për të zbutur një fenomen social që në fakt është detyrim për të gjithë shoqërinë. Në të ndryshime, qeveria nuk ka më përsi për të rishpërndarë barrën e kësaj takse, duke lënë përsëri me shoqëritë e ndërtimit dhe vetëm bito. Ne kërkojmë nga Ministria e Financave, Kryeministri, Komisione Parlamentar, Kuvendi i Shqipërisë të mos i kalojë këto ndryshime duke kthyer mbrapsht të ligj dhe ndryshimet e tij. Sipas kërkesave që kemi bërë edhe më parë, pasi edhe rikthesoj i vetmi subjekt që preket nga këto ky ligj janë vetëm ndërtuesit. Amendimet kanë për qëllim të përmirësojnë mënyrën se si pushteti vendor do të vijë këtë taks duke rënduar kostet e ndërtuesve dhe gjithsesi duke stimulur rritjen e çmimit përfundimtar të apartamenteve. Ndryshimet në këtë ligj lidhen me taksën 3% të sipërfaqes mbi 2000 metra katror që ndërtuesit duhet ta japin për të pastrehet. Në disa bashki, hapësirat për bani mund të konvertohen në para, një mënyrë kjo që rrit dyshimet për destinacionin e përdorimit të këtyre parave. Amendimet e reja do të vënë në fshisin ndërtuesit për shkryer në detyrime ndaj bashkive duke kryer problematika të sipërfaqeve destinacionit të objekteve miratuara më parë në lejen e ndërtimit. Ashtu si gjatë procesit të hartimit të ligjit në 2018, por dhe në amendimet që po shqyrtohen këto ditë në kuvend, mungon një studim për të pastrehet. Mungon informacioni se sa është fatura totale e këtij strehimi dhe gjithashtu sa të pastre janë strehuar sot nga fondin që jam bluar deri më sot. Ndërtuesit këmbgulin se kjo është një taksë antikushtetuese pasi paguhet vetëm nga një sektor. Njëkohësisht është edhe diskriminuese pasi nuk justifikon këtë trajtim të pabarabartë që prodhon ky ligj në praktik. Ndërkohë ndryshimet ligjore po diskutohen në komisionet parlamentare për të miratuar javën që vjen në kuvend. Pra si që ndoqëm, zotja Aleksi, shoqata e ndërtuesve kërkon që këto ndryshime të mos miratohen. Pse? Mund të na thoni konkretisht? Faktikisht ne të bëjë një përmledhe shumë të shkurtë, efektivisht që shoqata e ndërtuesve nuk është kundra këti ligjit të strehimit social, se ndoshta janë ndërtuesit ata që e din më mirë se kush do tjetër.
situatën e vështirë dhe përse duhen këto banesa. Edhe po të shikosh edhe këy ligji, të gjitha fillojnë qysh nga viti 94 për familjet e hidrocentralit Fierzës, për fshatrat, për përmbytjet, për të rregulluar njerëzit që faktikisht kanë nevojë. Shoqata e ndërtuesve është dakord të kontribuojë. E kemi thënë qysh ditën e parë, të kontribuojmë me kaq, ndoshta si dihet mund dalë edhe më shumë. Shoqata e ndërtuesve thot vetëm një gjë, që nëse ligji është i barabart për të gjithë, dhe të gjithë jemi të barabart para ligjit, të gjithë duhet të punojmë dhe të gjithë duhet të kontribuojmë për të shëruar këtë plagë. Shohim që ky ndryshim ligji, që është bërë ose ky projekt ligji, në të gjithë ka 32 faqe, në të 32 faqet një nen prek ndërtuesit, e një nen. Do më thanë, burimin e parave. Po. Këtë e thot, ky burimi parave do vi nga kjo gjë. Gjithë tjerat janë rregullime si do shkojnë, si do bëhen, shumë bukur i kanë bërë. Tash ky burimi parave me këta grup interesi që do t'i siguroj këtë burim, nuk është e arsyeshme të dialogohet? Në fakt, nuk ju kam pyetur, zoti Aleksi, as ju kanë thirrur për këto ndryshime, është detyrim ligjor që të konsultohen me grupet e interesit. Dhe pikërisht pra, prandaj e thash në fillim që të gjithë jemi të barabartë para ligjit dhe ligji është i njëjtë për të gjithë. Të paktën minimalisht, ne kërkonim që grupi interesit të pritej për dialogim, të thritej për dialogim, ka mendime, mund të ketë mendime dhe për ta përmirësuar këtë gjë. Por, përveç kësaj, mos thirrja në dialog për mendimin ton, ka vetëm dy argumente. Argumenti i parë është mungesa e argumentit bindës për tjetrin, dhe argumenti i dytë është arroganca. Unë nuk mund të besoj, dhe më them sinqerisht që nuk e besoj që tjetë e dyta. Dhe në ngelet pra që ka munges argumenti për të ullur në tavolin për të gjetur rrugëzgjidhjen e këtij problemi. Në fakt, zoti Aleksi, nuk është hera e parë që qeveritë hartojnë ligje në funksion të mbledhjes së më shumë parave dhe pa argumentuar thelbin. Po tash flasim, ti i merë një grupimi interesi, i merë para, ja merë me një vendim. I thot, ti do më japish kaq para mua. Tash hym ka i problemi thelpsor që a do ketë, a s'do ketë, edhe mund të bëhet. Në realizimin e këti programit strehimit social, fa flitet për banesa. Po. Kur bën banesat duan edhe qimenton, duan dhe hekurin. Pra materialet e ndërtimit. Po, duan dhe plakën, duan dhe hidrosanitaren, duan dhe tullën, i duan të gjitha. Tash këto sektor të tjerë që janë prodhues të këtyre të mirave materiale që do të shkojnë për nuk mund të kontribuojnë dhe këta, po duhet ndërtojnë vetëm ata privat që ndërtojnë banesa, duhet të mbulojnë këtë vlerë. Është një pyetje në fakt që nuk merr përgjigje nga qeveria. Është një pyetje që nuk merr përgjigje nga qeveria. Dhe pikrisht ky ishte synimi i të gjithë thirrjeve tona, i të gjithë veprimeve tona, ku i themi mundësisht të ulemi në një tryezë, se mbase gjendet një rrugë për ta përmirësuar, ndoshta edhe më shpejt, edhe më mirë këtë hall, këtë plagë sociale që është nga vitet 90 në Shqipëri. Kuptoj. Zoti Aleksi, ju jeni ndërtues prej vitesh. A mund ta thoni pak më thjesht kjo taks që ju në fakt edhe në qëndrimet tuaja të mëparshme si shoqat e keni konsideruar si një lloj gjobe, le të themi. Pa. Sa e ka rënduar kjo çmimin final të apartamenteve? 3% pa. E sipërfaqes mbi 2000 metra katror. Mbi 2000 metra katror. Sa e rëndon kjo? Tashi se në finale ne e paguajmë këtë. Po pra, po 3% që i sipërfaqes me çmimin e shitjes, mos e merr 3%.
sepse çdo ndërtues privat i jep minimalisht 40% pronarit të truallit. Po. Pronarit truallit këtë nuk e paguan. Kështu që 3% që në gjithë si përfaqës do të mbuloj ndërtuesi. Kështu që në racionin e vet është gati 5% e vlerës që ndërtuesit i rritet pa drejtësisht, që në fund fundit këtë kush do ta paguaj? Do ta paguaj klienti që do vit blej shtëpi. Imagjino tash se po flas me shifra. Paguhet në Tiranë 8% e çmimit të shitjes, taksa infrastrukture. Si taksa infrastrukturës. Oh. Kur e por ti e paguon 8% të gjithë sipërfaqes, pronari i trullit nëse të ka marr 40%, pra kjo taks nuk është më 8% e pjesës që ke ti ndërtues. Është gati 14% e risku tat po flas, e risku të ndërtuesit. Dhe ky 8% që bëhet 5. Plus kësaj, mos flasim më për taksën e dherave, që është absurditeti më i madh që mund të ndodhi. Që veprohet në kundërshtim me ligjin shqiptar, në kundërshtim me VKM-n 575 dhe në kundërshtim me direktivën europiane me cilës është ndërtuar kjo VKM. Të gjitha këto detyrime, zotë Aleksi, që janë antikushtetuese dhe diskriminuese, në finale i paguan qytetari. Shkojnë në kurriz të qytetarit që blen apartamentin. Okay. Dhe pasaj themi që pse rriten shmimet në Tiranë. Po. Po të ndalemi fillimisht tek 3% që meqense ky është edhe objekt diskutimi i ligjit pra në komisionet parlamentare. Deri tani në fakt zoti Aleksi a ka pasur ndonjë keq interpretim të këtij ligji nga njësitë vendore? Tash keq interpretim nuk. Se ministra në komision parlamentar tha po bëjmë këto ndryshime ligjore për të shmangur keq interpretimet që bëjnë bashkit. Po. Sepse ajo për saktësime, disa saktësime janë bërë, sepse efektivisht kur llogaritet 2000 metër katror, mbi 2000 metër katror, ai i bashkis normalisht ka hequr vetëm 2000 metër katror nga sipërfaqja e ndërtimit. Dakord? Por efektivisht është sipërfaqja e ndërtimit mbi tokë. Pra, në radh parë duhet të heqet sipërfaqja e bodrumit. Nëse ndërtimi është 10.000 metra katror dhe ke 2.000 metra katror bodrume, duhet të heqësh të 2.000, pasaj të heqësh edhe 2.000-shin tjetër që t'i jep ligji dhe të llogaritish mbi pjesën tjetër. Dhe kur bëhet fjalë për sipërfaqje banimi, pretendimet e ndërtuesve janë dhe akoma më tej. Një njeri që ndërton hotel, që ndërton ambient e shërbimi, që ndërton zyra, nuk ndërton banesë si përfaqe banimi. Ky person, pse duhet paguaj dhe për zyrat, duhet të shkarkohen dhe këto. Duhet shkarkohen dhe si përfaqet e përbashkëta, shkallë, koridore, të cilat nuk janë. Nëse do t'i jepet një 3% aty, ky 3% duhet jetë si përfaqe banimi, apartament, sa është, sa kushton. Po nëse ky kushton në Tiranë 100.000 euro, nëse ti këtë apartament do e ndërtosh në Tropoj, nuk do kushtoj më 100.000 euro, do kushtoj 55. Po me këto ndryshimet ligjore që janë propozuar tani, zoti Aleksi, pra ku thuhet që në ato raste ku sipërfaqja mbi 2000 metra nuk është në ato përmasa që mund të përkthehet, le të themi, në sipërfaqe banimi, mund të konvertohet në para. Ka në vlerë monetare. Po, ka vend për rishikim total. Nuk jemi thirrur për të diskutuar rreth kësaj pune. Dhe themi, ta diskutojmë kjo bisedë, duhet bëhet këtu në televizion, shteti duhet të ketë mirësinë dhe durimin të thrasë grupet e interesit, të ulet në një tavolinë të rrumullakët dhe të diskutojë të gjitha pikat si e qysh kjo bëhet dhe e mbështetur në ligj dhe e barabartë për të gjithë. Jo vetëm kaq, zoti Aleksi, kjo ngre edhe një lloj pikpyetje. Pse? Sepse në këto 5 vite
mungon një tablo e qartë dhe një panoramë e qartë se sa të pastre kemi, sa janë sistemuar në këto 5 vite si pasoj e pagesës dhe këti kontributi që kompanitë e ndërtimit kanë dhënë. Ju keni të dhënat të tila? Jo, fare, absolutisht. Se ju po paguani për këtë? Po, faktikisht, ne po paguajmë dhe po paguajmë pa në pytur pëse ne i marim. Kjo është esenca. Me qita të është më mirë për ju, zoti Aleksi, të paguani në vlerë monetare, apo të paguani për si për, në të jepni objekte fizike? Ne e kemi shprehur që është fillim që shoqata po tjetë diçka që të barazohet dhe tjetë e barabartë për gjithë, ne e kemi shprehur dhe me shkrim që ne jemi si ndërtues edhe të rritet tatim fitimi, po ta dim që shtetit, kontributit social, i shkon 1% e tatim fitim nga 5.000 dhe 6.000 dhe logaritet për gjithë shoqërinë, sa është kjo vlerë dhe dim që këto para shkojnë për të shëruar këtë plagë. Kjo punë, kështu si që bëhet, është e errët. Qa i merët ndërtuzve, sa shkojnë për atë ne jo e jo që nuk e dim, po nuk besoj të dinas. Po, a do përpiqeni, zoti Aleksi, çfarë qëndrimi, reagimi do keni, me qënë se keni dhe një mundësi të fundit, që është java që vjen, dhe ky ligj dhe të ndryshimi ligjore pritet të marrin formën e tyre të plot, po themi në komisionet parlamentare, për para se të miratohen në kuvënd, një propozim, do një amendament mund të sugjeroni me deputetët, me qënë se po, ne jemi të gatshëm dhe këto komisionet që kanë dalë janë, ne i kërkojmë si thirje që të ulemi për të diskutu këto propozime që ne kemi. Ne nuk mund t'i qojmë vetë, po i qojmë propozime me shkrim kujt, kur s'na ka thënë kërkush që ky është publiku dhe ne e marim vesh nga tjerët. Nuk thret njëri grupin e interesit për diskutuar e shikot për bëjmë këtë ndryshim ligjë. Qa mendimi keni? Zoti Aleksi, edhe diçka të fundit të lutem, përsa i përket sektorit në tërësi të ndërtimit, ne vitet e fundit jemi përballur me çmime shumë të shtrenjta, me një inflacion të lartë, paralelisht u rritën dhe çmimet e apartamenteve dhe materialeve të ndërtimit, njëkohësisht kredit janë bërë më të shtrenjta për shkak të politikës monetare që ka ndjekur Banka e Shqipërisë. Pyetja që kam është, a ka ndikuar të gjitha këto në një tkurje të kërkesës për të bler banesa në treg dhe përjedhoj, a mund të presim nëse ndo një ullje të mundshme të çmimeve në të ardhmen, apo jo? Unë kam shprehur dhe e gjukoj si një problem esencial. Ri grupimin me grupin e interesit për tërsin e ndërtimit të banesave në Shqipëri. Sepse ka shumë rrugë që nuk është vëndi këtu për të diskutuar, që çmimet janë efektivisht, rritja çmimeve bëhet, mund të mos jetë kaq, por kështu si që është, e paguajnë vetëm ndërtuesit dhe paguajnë vetëm klienti. Pra ka vënd për të patur çmime më të ulta? Ka goxha vënd për të parë mundësin e reduktimit të kostos dhe çmimit të... Dhe kjo vetëm nga politika e taksave, po thoni? Po vetëm kjo... shikimin e taksave? Jo vetëm ndikimi i taksave, po edhe bashkërendimi i këti sistemit tatimor mbi sektorin e ndërtimit, jo vetëm i sektorin e ndërtimit. Një shembull është shumë i thjeshtë që ne ndërtojmë dhe merë pronari të ruallit 40%, d'akord? Për çmimi i tokës është i përcaktuar me legjislacion. 1 metër katror truall kushton 100, 200, 50, 300 euro për metër katror, po të jetë në qendër edhe 500 euro për metër katror. Pra vlera e pronarit të tokës që fut në këtë investim është kjo. Është e lartë sipas jush? Nuk flas për këtë. Po kur ai hyn dhe merr 40%, është fit merë pronari truallit 5 herë më shumë, 4 herë më shumë se sa kjo vlerë reale që ka toka e ti. Dhe gjithë këto, dëmën këto metra katror që nërtusja je pronarit, do t'ja batoj, do t'ja delegoj klientit që e blen.
Kështu që nëse të gjithë jemi të barabartë para ligjit dhe pronari i truallit që hyn në bashkëpunim duhet paguaj pjesën e tij të racionit të fitimit tepër që ka marrë. Pra të ketë një rishpërndarje të kësaj. Të ketë një rishpërndarje, po kjo bëhet në një marrëveshje të përbashkët shumë gjerë me sistemin fiskal në Shqipëri. Besoj ju do me në mbledhjen e fundit të asamblesë keni parashikuar që do keni do ngrini disa komisione dhe do nisni disa dialoge nëse do ju dëgjojnë. Ne komisionet i kemi patur, i kemi patur gjithmonë aty dhe me keqardhje faktikisht është ky esenca që bashkëpunimi sidomos vitet e fundit pas pandemisë është pothuajse i ndërprerë. Zoti Aleksi, unë të falenderoj që ishe në Ekozonë dhe ndave me mua këto opinione. Dhe shpresojmë që nga java që vjen, teksa ligji diskutohet në komisionet parlamentare, të thrasim për t'ju dëgjuar më pak. Të shpresojmë që të na thrasin përpara se sa të shkojmë në komisionet parlamentare. Ta kemi shpresë, mbase dialogojmë që kur të shkojnë në komision të shkojnë dhe mendimet tona. Të falenderoj. Dërëm një që kemi një shkoputje publicitare dhe ne do të vjojmë të flasim për ligjin e strehimit dhe konkretisht për impaktin që ka patur deri më tani pagesa 3% që kanë bërë ndërtuesit për shtresat në nevoj në pjesën e dytë të emisionit. Jemi në Ekozonë dhe po flasim për ligjin e strehimit social, i cili ka 5 vite që zbatohet, njëkohësisht edhe ky nen, pra neni që parashikon taksën prej 3% që paguajnë ndërtuesit, ka 5 vite që paguhet nga shoqëritë e ndërtimit. Në fakt, të dhënat për këtë taksë janë të fragmentarizuara dhe nuk ofrojnë një tablo të qartë. Por nëse i referohemi ministres së financave, e cila raportoi në komisionin parlamentar gjatë kësaj jave, të dhënat lidhur me këtë taksë janë që nga 60 një bashki, vetëm 9 prej tyre kanë arritur të zbatohet apo të raportojnë për këtë taksë. Të dhënat e përgjithshme flasin se janë 43.000 metra katror të përfituara nga ndërtuesit si pasoj e pagesës së kësaj takse, ku 88% e kësaj sipërfaqe i takon bashkisë Tiranë, e cila natyrisht ka dhënë edhe lejet më të mëdha. Njëkohësisht, bashkia e kryeqytetit ka përfituar po nga ndërtuesit një shifër prej 1.9 miliard lekësh. Por në këtë pjesë të emisionit ne do të flasim pikërisht për përfitimet nga kjo taksë dhe sa transparente janë njësitë vendore lidhur me arkëtimin e këtyre parave apo edhe sipërfaqes së banimit që kanë paguar pra apo që kanë ofruar ndërtuesit. Kam tani në një lidhje Skype zotin Agron Haxhimali që është edhe drejtori i Institutit të Bashkive. Përshëndetje zoti Agron. Përshëndetje. Zoti Agron, ne bashkë kemi folur shumë herë lidhur me bashkitë dhe me analizat që janë bërë për njësitë vendore, por për rastin në fjalë, a mund na thoni, a keni ju të dhëna konkrete lidhur me përfitimet që kanë pasur njësitë vendore për taksën pra 3% që paguajnë ndërtuesit? Atëherë Instituti për Bashkitë e Shqipërisë ka përfunduar një raport mbi gjendjen e bashkive për vitin 2022 dhe për hir të së vërtetës dhe për të qenë krejt transparent me ju, kjo shifër mungon në raportin tonë. Ne kemi shifra panoramike për çdo burim, por fakti se sa të ardhura kanë mbledhur bashkitë e Shqipërisë në zbatim të këtij ligji ne nuk e kemi. Kjo ka ardhur si rezultat i faktit që kemi pas shumë vështirësi të gjejmë këto dhëna dhe vetë bashkitë nuk i kanë raportuar siç duhet aty ku raportojnë dhe aty ku ne kemi marrë burimet e tjera të informacionit. Por në gjykimin tuaj, pse kjo situatë? Pse bashkit nuk raportojnë pikërisht për këtë zë që është pjesë e buxhetit të tyre? Atëre, shumë e drejtë. Ka një problem në fakt. Para për mua problemi fillon në gjenezë, tek ligji. Ky ishte një ligj në fakt u bë me shumë nxitim. U bë një ligj shumë i studiuar. Fakti që vërtet ka i referohemi ligjit të 2018-s, por deri në vitin 2023 kanë ndryshuar disa herë. Një ligj që nuk siguron vazhdimësinë, që ndrushmërinë edhe nuk futet në zbatim spaku për një kohë apo të shkurtër, një apo 2 vjet, tregon që ky ligj ka probleme. Akoma bashkitë, ju përmendët nën, por mund ketë edhe i sër bashkisë të tjera që nuk janë në të ajornuar dhe ju mungojnë aktet e tjera nën ligjore për ta vënë në zbatim këtë ligj. Por mos harroj që
vërtet janë nën bashki, por unë mendoj që nuk do rritet vështirë të rritet më shumë ky numri i bashkive, sepse në qoftë se shikojmë trendin dhe dinamikën e zhvillimit të industrisë së ndërtimit, atëherë kuptoj parë mirë që vetëm në këto bashki kryesisht të mëdha edhe në Tiranë do kemi ndërtues që do bëjnë ndërtim mbi 2000 metra, për cilët fillon efektin ky ligj, në bashki të tjera nuk do të kemi, pra ligji që në fillim nuk u studiua mirë, ka ndryshuar disa herë, është shumë i vështirë për tu zbatuar, sepse ti vërtet i jep lejen e ndërtimit, i jep lejen e zhvillimit, po ai don disa vite, mund të doj 4 apo 5 vite të vrihet në punë objekti. Zotia, ka gjëra që nuk raakordojnë edhe në terma kohorë. Por unë kam thënë kryet herës kur e kam konsultuar ligjin, që në fakt qeveria duhet ishte shumë e kujdesme, edhe pse iniciativa ka qenë lokale nga Bashkia e Tiranës kryesisht. Është një ligj që prezanton nota diskriminuese, sepse i bie pikërisht industrisë së ndërtimit, për cilën nuk ose duat të mbrojë industrinë e ndërtimit, por për çështje sociale, legjislacioni dhe politika duhet të ishte një vizion më të qartë. Jo të diskriminonte vetëm këtë sektor, por ama duhet ta zgjeronte mbështetjen sociale edhe me fasoneri, industri, tjera, ndërtimi, shërbimi, jo vetëm këtë sektor. Zotia Gron, ky ligj është i lidhur ngushtësisht edhe me të pastrehët. Pra, që në momentin që është hartuar e deri më sot, mungojnë besoj edhe të dhënat lidhur me sa të pastre ka vendi ynë, sa janë sistemuar si pasojë pagesës së këtij detyrimi pra nga ana e ndërtuesve. Ju si institut, a keni njëkohësisht edhe të dhëna lidhur me të pastrejat qoftë në Tiranë, që sigurisht mban peshën kryesore si kryeqytet që është, apo edhe në bashkitë e tjera? Të them të drejtën, nuk posedojmë të dhëna të tilla për çështjet e pastrerë në të 61 bashkitë të Shqipërisë, por në panoramë të përgjithshme nga kontaktet që kemi në teren, por dhe nga ato që ne raportojmë dhe analizojmë, tregojmë që ky sektor i çështjeve dhe mbrojtjes sociale është nga më delikatët në Shqipëri në fakt. Nuk i referohen vetëm faktit kush ndërto për të marrë 3%, por kemi mjaft bashkisë Shqipërisë që kanë shumë vështirësi të asistojnë apo të strehojnë një familje, të asistojnë apo të strehojnë një grua që mund të ketë probleme ndarë nga burri apo mund të ketë një konflikt të momentit, që për cilët si që janë raportuar dhe nga mediatuja i detyruar të rrijë edhe 24 orë në dyert e komisariateve të policisë e bashkisë kanë kohë strehojnë. Pra kontingent të banesave sociale në Republikën e Shqipërisë në 61 bashkitë është problem, por kryesisht në bashkitë mesme dhe të vogla, ky sërish mbetet problem jashtëzakonisht i madh. Por me që jam këtu, duhet të them diçka, që sërish për t'u kthyer ligjit, ky ka një kontradikt shumë të madhe, pse thuhet për ndërtesat mbi 2000 metra. A mund të më thoni, ndërtuesit e mëdhej që bëjnë këto ndërtesa luksoze në qendër të Tiranës, a kanë të kontingent të banimi? A mund përballohet kjo ky kontingent banimi nga shtresat sociale? Jo për ta shfrytzuar, po keni parasysh se sa është kosta e jetesës në një pallat? Po, zotja Gron, po në kur metri katrori bën 3-4 mijë euro, ku vetëm groja e sistemi qendror i tokës apo i ngrohjes apo shërbime të tjera brenda ti palatit. Në raste të tilla, zotja Gron, këto sipërfaqe asistencë sociale këy. Zotja Gron, në raste të tilla, këto sipërfaqe merren në një tjetër objekt, po themi, dhe në një vend më të përshtatshëm që mund të përputhet edhe me jetesën e një familje të pastre. Por ta bëra këtë pyetje se sa të pastre, nëse do kishit edhe ju ndonjë shifër për të kuptuar se sa janë sistemuar si pasojë e pagesës apo e kontributit që ka dhënë sektori i ndërtimit, duke mos pasur të dhëna të tilla në nivel për të 61 bashkitë, atëherë ngrihet një lloj pikpyetje si të thuash për sa i përket efektivitetit të kësaj takse. Për mua e para që do të ndaloj të efektiviteti i ligjit, efektiviteti i iniciativës e marrë nga bashkia vetëm për të bërë këtë, vetëm për të siguruar sa më shumë mjete financiare. Por një ligj që nuk i ka këto të dhëna pas 5 vitesh, tregon që ligji nuk është studiuar mirë, ligji nuk funksionon mirë dhe bashkitë vetë nuk kanë të dhëna për këto, sepse nëse do të kishin të dhëna që do kishin strehuar
nga e zbatimi i këtij ligji, pra do kishin efekte pozitive, të ishte i sigurt që do t'i prezantonin. Edhe një pyetje të fundit, zoti Haxhimali, duke patur parasysh pra që në këto 4 vite këshillat bashkiak në njësitë vendore kanë qenë vetëm ka munguar, po themi, përfaqësuesit e opozitës, sa ka ndikuar kjo situatë që bashkitë të rrisin apo të ulin transparencën me qytetarët? Ka pas ndikim jashtëzakonisht të madh, kanë qenë këshilla të mbyllura, nuk ka pas debat, s'ka pas opinione, s'ka pas alternativa. Çfarë thonte kryetari, bënte këshilli, ishte një marrëdhënie shumë herë me marrëdhënie shumë hermetike, të cilët ka dëmtuar demokracinë lokale. Nëse do të kishim pas përplasje të tilla konstruktive, kanë fjalën midis palëve qytetarëve të ndryshëm, pozitë, opozitë, ishte sigurt që do të çështja që ju po diskutoni, por edhe të tjera do ishin bërë objekt publik. Këshillat e kaluara nuk patën në fokusin e tyre çështje që ishin me interes publik apo ti debatonin ato siç është rasti që ju po diskutoni sot. Shpresojmë që me situatën aktuale kjo çështje pra të ndryshojë edhe të ketë më shumë llogari dhënie. Unë falenderoj që ndave me mua këtë opinion, zoti Haxhimali. Faleminderit juve. Faleminderit. Nderuar miq, ne kemi sërish një shkëputje publicitare dhe do vijojmë edhe në pjesën e fundit të emisionit të flasim për risit që sjellin ndryshimet ligjore që po bëjnë ligjit për strehimin social. Edhe në pjesën e fundit të emisionit, do të vijojmë të flasim për ndryshimet që po bëhen ligjit për strehimin social, ndryshime pra që pritet të miratohen këtë javën pra që vjen në parlament. Të ndryshime në thel parashikojnë që të mbështesin familjet e shtresës së mesme të shoqërisë me kredi të butë për të blerë një banesë si një përpjekje për të frenuar sadopak edhe emigrimin e kësaj shtresë të shoqërisë. Njëkohësisht do mbështeten edhe familjet e varfra apo edhe punonjësit e administratës publike që kërkojnë të marrin një shtëpi. Nga ana tjetër, ne do të flasim në këtë pjesë të emisionit se sa shuma totale e kredisë që pritet të përfitohet dhe cilat janë normat e interesit me cilat do të merren këto kredi pra për familjet në nevojë, por jo vetëm. Në këtë pjesë të emisionit e ftuara ime është zonja Doris Andoni, që është drejtore e strehimit në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit. Zonja Andoni, përpara se të nisim dhe të themi risit që sjellin këto ndryshime ligjore, të ndalemi me pak tek një nen që në fakt prek kompanitë ndërtimit, por jo vetëm, na prek zinxhir të gjithë ne që duam të blejmë një shtëpi, apo një apartament, pasi ajo rrit kostot. Flasim për pagesën 3% për sipërfaqen mbi 2000 metra katror. Në fakt ndërtuesi thonë se nuk është se janë konsultuar, ministria nuk është konsultuar gjatë ndryshimeve të këtij neni. Por a mund të na thoni konkretisht pse është pare udhës që ky nen, pra sipërfaqet shtesë, të konvertohen në para, në vlerë monetare? Çfarë risisht sjell kjo dhe ai vjen më shumë në ndim bashkive se ndërtuesve? Besoj se jo. Ndryshimet e nenit 19 nuk sjellin ndryshim në thelb të mënyrës dhe të përqasjes së ndaj biznesit të ndërtimit. Pra atë detyrim që ai biznesi i ndërtimit e ka pasur me ligjin 22/2018 do vazhdoj ta ketë edhe me këtë ligj. Nuk është se ndryshon thelbin. Ne kemi parë të nevojshme të ndërhyjmë në këtë nen, së pari për të qartësuar disa çështje që kanë qenë edhe në terminologji të paqarta. Ne na kanë ardhur vazhdimisht nga bashkitë kërkesa për interpretim të nenit, nëse bëhet fjalë për sipërfaqe funksionale apo sipërfaqe ndërtimi, se diku përdoret sipërfaqe funksionale, diku sipërfaqe ndërtimi, nëse duhet parashikohet, duhet përfshihen edhe bodrumet, hapësirat e përbashkëta, hapësirat e përbashkëta. Dhe kjo gjë ka sjell edhe një lloj ngërçi në zbatim dhe zbatim jo të unifikuar. Kjo ka qenë arsye kryesore. Ndërkohë që ajo që ju përmendni për mundësinë për të konvertuar sipërfaqen është një nga mundësitë që jepet. Është parë e arsyeshme që të jetë më fleksibël mënyra e akordimit të këtij detyrimi që kanë bizneset e ndërtimit, në mënyrë që të jetë domethënë TV për shtat edhe biznesit edhe bashkive. E them këtë sepse në shumë raste, nëse marrim si shembull objektet në qendër të Tiranës,
kanë koston e menaxhimit të mirëmbajtjes së bashkëpronësisë e kanë shumë të lartë. Pra kjo është një kosto për shtesë për bashkitë. Nga ana tjetër, bashkive i jepet mundësia që, ose subjektit të ndërtimit, i jepet mundësia që këtë sipërfaqe që ai e ka detyrim për ta dhënë në qendër të Tiranës, të mund ta konvertoj në sipërfaqe ndërtimi në një zonë tjetër. Dhe në të rast, për shembull, nëse në Tiranë, në qendër të qytetit, subjekti privat do detyrojë që të jepte 100 metër katror, nga konvertimi në zona me vlerë më të ulët të tokës, ai do të duhet që t'japin 120-130 në varësi të diferencës që ka vlera e tokës në qendër me periferinë. Pra këto janë disa nga ato arsyet dhe nga ana tjetër, pra së pari ne unifikojmë mënyrën e zbatimit të këtij neni, sigurojmë informacion nga bashkitë mbi mënyrën se si ato e kanë zbatuar, por njëkohësisht edhe shifrat që të raportojnë në mënyrë të unifikuar edhe sipërfaqe që ato kanë siguruar, numrin e apartamenteve që kanë konvertuar dhe familjet që kanë strehuar në këto apartamente. Megjithatë, zonja Andoni, kur bëhen ndryshime të tilla, mirë është që ta që janë grupe interesi dhe që preken drejt për së drejti të pyeten edhe të merret një vendimarrje, po themi sa më e drejtë për të dyja palët. Po gjithsesi, 5 vite nga zbatimi i kësaj takse, i këtij detyrimi, pra 3%, a kemi ne ndonjë tablo të qartë se ndërtuesit nuk kanë informacion për atë që është paguar dhe sa është zbutur ky fenomen social? Institutet të tjera që merren me analizat e pushtetit lokal nuk e kanë këtë të dhënë. Bashkit janë paksa, nuk mund të, po them të rezervuara ose nuk janë fort transparente për sa i përket kësaj çështje. Ju si drejtori strehimi për gjithë Shqipërinë, a mund të na thoni konkretisht sa pastre kemi dhe sa mund të jetë zbutur ky fenomen në këto 5 vite si pasojë e kësaj takse? Duke qenë se ju përmendët paraprakisht konsultimin, do doja edhe një herë të theksoj që ne nuk ndryshojmë neni, nuk bëjmë ndonjë ndryshim tek neni, pra në thelbin e neni, pavarësisht se ne ndryshojmë, përmirësojmë dhe qartësojmë përmbajtjen e nenit. Megjithatë, pra ligji kur është hartuar gjatë periudhës 2016-17 u miratua në fillim të 2018-s, ka pasur shumë konsulta në atë kohë me të gjithë të interesuarit. Nga ana jonë ne e kemi publikuar në faqen e konsultimeve publike dhe nuk kemi pasur absolutisht asnjë koment apo vërejtje për përmbajtjen qoftë edhe të kinenit apo për takime grupe interesit. Zakonisht. Ne kemi thritur, ne në fakt kemi bërë shumë takime me bashkit dhe kryesisht me shoqatat që mbrojnë interesat e grupeve të prekura dhe të prekshme, pra atyre të pafavorizuara, të cilat mezi presin që të bëjnë ndryshime për të lehtësuar procedurat e tyre. Sa i përket numrit të pastreve? Numrit të vijoj me këto që më bën pyetje dhe pastaj kaloj edhe tek ajo. Ne kemi kërkuar informacion nga gjitha bashkit mbi mënyrën e zbatimit të këtij neni dhe mbi numrin e apartamenteve që ato kanë siguruar nëpërmjet këtij instrumenti. Kemi përgjigje nga pjesa më e madhe e bashkive, që janë bashkitë të vogla, të mesme, që investimet në këto qytete janë më poshtë se 2000 metër katror. Dhe si pas ligjit nuk mund të siguroj një kontribut. Ndërkohë që kemi informacion nga bashkia e Kamzës, e Vorës, Elbasanit, e Vlorës dhe e Tiranës, për një total prej 23.500 metër katror, dhe nga bashkia e Tiranës e mbledhur një fond prej 1.9 miliard lekësh. Ne jemi në proceset e komunikimeve me bashkinë e Tiranës për të parë dhe për të kuptuar se çfarë plane kanë ato për mënyrën e zbatimit dhe të përdorimit të këtij fondi, që sigurisht do të vinë në ndim të shtimit të numrit të banesave sociale. Pra ne vlerësojmë paka shumë me këto të dhëna që kemi, që rreth, sepse këto të gjitha janë ndërtime në proces, kuptoj që këto, pavarësisht se mund të nëshkruhet kontrata sot apo para 2 vjetësh, por ndërtimi zgjat dhe deri në marrjen në dorëzim të apartamenteve është një kohë e konsiderueshme.
21 apartamente janë marrë nga Bashkia e Tiranës në dorëzim, sipas informacionit të tyre, ndërkohë që ka edhe këto të dhënat e tjera mbi fondet që janë grumbulluar, të cilat pritet të pra të marrim një informacion mbi mënyrën se si ato do t'i realizojnë dhe zbatojnë këto. A kemi një të dhënë sot, zonja Andoni, sa të pastre ka vëndyn? Ne i referohemi shifrës të pastreve, i referohemi gjithmonë strategjisë për strehim social 2016-2025. Dhe në atë kohë janë evidentuar rreth 32.000 familje në nevoj për strehim. Kemi këtë shifër ne e përdorim si baseline, sepse strategia për strehim social ka përcaktuar dhe objektivat dhe synimet për të arritur deri në 2025-2026. Këto të dhëna ne i përdorim për planifikimet e buxhetit afatmesëm, pra që bëhet çdo 3 vjet, për periudhën 3 vjeçare. Dhe ne, bazuar në atë vlerësimin afatmesëm të zbatimit të strategjisë, rezulton që ne jemi brenda shifrave të bile, unë do thoje që edhe kemi te kaluar shifrat e adresimit të nevojave për strehim. Që do të thot nga 32.000 sa jemi, mund të jemi sot si shifër paka shumë, thjesht për të kuptuar ku jemi me këtë fenomen. Objektivi strategjisë së strehimit është që të adresoj rreth 60% të kësaj 32.000, pra diku ke 20 e ca mijë, dhe ne shifrën në total nuk e kam, po ne jemi diku ke 13.000 e ca familje që kemi adresuar në përmjet programeve tona që nga 2019 e këtej. E kuptaj. Zonja Andoni, për të folur në mënyrë pak më koncize, me risit dhe ndryshimet që po i bojnë ligjit për strehimin social, a mund të na thoni kush konsiderohet nesër kur të miratohet ky ligj dhe ty në zbatim, kush konsiderohet familje e re dhe që ka të drejtën të përfitoj nga mbështetja që do t'i jepet në përmjet këti ligji? Këti instrumente? Familje e re është rikonceptuar në ligj. Më përpara ka qënë e përcaktuar si mosh totale deri në 60 vjeç, çifti i ri. Kemi pasur edhe me këtë, kemi pasur disa korespondenca me bashkitë nëse çifti i ri nënkupton edhe fëmijën apo jo, sepse çifti është çift dhe duket sikur përjashton mundësinë e pasjes së fëmijëve, dhe për këtë arsye ne jemi referuar familje e re, duke i vendosur edhe një limit moshor deri në 38 vjeç, pra personi më i madh i familjes së re mos ketë moshë më të madhe se 38, po e diskutojmë mbase edhe në deri në 40, duke qenë se mosha e krijimit të familjes është shtyrë. Dhe njëkohësisht edhe të rinjt gjithashtu e kanë shtyrë atë moshën e shkëputjes nga familja kryesore për shkak të vështirësive ekonomike dhe për shkak të diferencave të mëdhaje që ekziston midis vlerave të tregut dhe të ardhurave. Pra në varësi se si do të miratoj kuvendi dhe komisionet parlamentare për sa i përket moshës, 38 apo 40 vjeç është limiti i moshës që një individ, pra që ka një familje, ta aplikoj për të marrë mbështetje financiare për të blerë një banes, apo jo? Po. Nesër kur të hynë fuqi ligjin e fjalë. Po. Pra me fëmi apo pa fëmi? Po. Me. Përfshirë dhe fëmijën. Përfshirë dhe fëmijën. Familja nuk kupton edhe fëmijën. E kuptoj. Përveç familjeve të reja, pra si që keni rikonceptuar ju në ligjin aktual, kush përfiton tjetër mbështetje? Ju do të thoni me ndërhyrjet ligjore, sepse me ligjin ekzistues janë është një numër i madh kategorisht, të cilat janë ndryshime të reja, rrisit që sjell ligjin në fjalë. Unë si kam këtu me familjet e shifra për janë familje të varfra, janë familje që kanë në përbërje persona me aftësi të kuvizuar, janë të moshuarit që nuk kanë përkrahje. Janë femra të dhunuara ose familje që kryesohen nga femra ose nga që kanë ngarkim fëmijë dhe janë me një prind, pra familje një prindrore që kanë ngarkim fëmijë, janë disa kategori të cilat trajtohen me përparësi në programet e ndryshme sociale. Pjesë tashmë janë edhe punonjësit e administratës publike, apo jo? Tashmë, po, tashmë do të bëhen pjesë edhe punonjësit e administratës publike, të cilët do të përfitojnë kredi të lehtësuar
me interes deri në 3%. Deri në 3%. Ky është limiti i normës së interesit. Që do të paguaj qytetarja, dhe diferenca do ta paguaj buxheti shtetit si funksionon edhe tani. Po për sa i përket shumës së kredisë, zonja Andoni, është parashikuar një limit për shembull deri në sa mund të përfitojë individi, familja që do të aplikojë? Ne është një nga ato parametrat e politikave, pra një nga standardet e politikave, është edhe mënyra se si llogaritet. Pra, se sa mund të përfitoj, sa kredi mund të përfitoj çdo individ, dhe kjo bazohet në strukturën familjare, në normat e strehimit dhe në vlerat e tregut. Vlerat e tregut ka një ngërç, sepse zyrtarisht vlerat e tregut i referohen 2016-ës, ne bazuar në vlerësimet që ka bërë Banka e Shqipërisë mbi rritjen indeksimin e çmimit të shitjes së apartamenteve, kemi bërë një indeksim të vlerave të cilat i kemi shpallur. Pra në 2019-ën e kemi rihapur këtë si program dhe i jemi referuar vlerave të 2016-ës, ndërkohë që ne në 2022-shin e rihapëm edhe një herë, pra shtuam edhe një kuotë tjetër për këtë program, dhe ripam edhe vlerat e maksimale të përfitimit që janë të specifikuara sipas qyteteve. Sipas qyteteve dhe sipas strukturave familjare. Po përsa i përket se të gjitha ata që na dëgjojnë kanë të tërë kuriozitet për ditur kush janë kriteret që duhet të aplikojnë. Sa duhet të jenë të ardhurat? Ka një përcaktim edhe për këtë? Kush duhet të aplikojë dhe çfarë të ardhurash duhet ketë që të përfitojë kredi të butë nga shteti? Sipas ligjit ekzistues, niveli të ardhurave maksimale që mund të përfitosh nga gjitha llojet e programeve është jo më shumë se 120% e të ardhurave mesatare. Ose e nivelit mesatar të konsumit që ne marrim si informacion zyrtar nga Instat. Se mund ta përkthejmë pak më në shifra për një familje mesatare? Për një familje mesatare në Tiranë kjo mund të shkojë diku ke rreth 90.000 lekë të reja në muaj. Ardhura. Që duhet të kenë të dy, po themi palet, të dy bashorte. Ndërkohë që ne po i rishikojmë këtë kriter për rastin e familjeve që përfitojnë kredi të lehtësuar. Dhe po kemi bërë një raport ose një lidhje më të mirë midis nivelit të ardhurave dhe nivelit të banesave në treg. Është një tregues mbarbotror që përdoret për të vlerësuar aftësinë përballuese të tregut, pra se sa është i përballueshëm një treg, dhe sipas këtij raporti, niveli vjetor i të ardhurave me çmimin mesatar të banesave në treg nuk duhet të jetë më shumë se 1.4, 1.5 deri ke 1.6. Dhe ne kemi përdorur tashmë këtë referencë për të përcaktuar edhe nivelin maksimal të ardhurave për familje që përfitojnë kredite lehtësuar, duke qenë se ka një gap, ka një boshllok ose një diferencë shumë të madhe midis nivelit të ardhurave dhe në çdo rast ligji do zbatohet nga njësit vendore, të gjithë të pastrehët do të shkojnë në bashkitë përkatëse për të aplikuar dhe për të informuar eksaktësisht lidhur me programin e fjalë. Të gjithë përveç administratës publike, të cilët do të kenë një procedurë më vete që nuk kalon nëpërmjet bashkisë. Dhe ky edhe si fond do të jetë më vete, pra nuk do të ngarkojë fondet që janë dhënë. Që mos ngrihen ato pikpyetjet që përfituoi administrata dhe u lan familjet apo jo. Pikërisht për këtë. Të shmangë. Pra, fondet që do të jepen për kategoritë shtesë të administratës publike do të jenë më vete dhe ne duam që edhe t'i evidentojmë edhe si produkt më vete në ato programet tona buxhetore. Pa prekur ato fonde që historikisht janë dhënë për të pastrehët. Zonja Andoni, edhe një pyetje, meqense jemi në limitet të fundit të emisionit, meqense vitet e fundit ka pasur një rritje të ndjeshme të çmimit të apartamenteve, a ka ndikuar kjo në realizimin e këtyre programeve? Është bërë më e vështirë blerja, edhe me kredi të buta është pothuajse e pamundur për të bërë dhe për ta realizuar një blerje. Është e vërtetë. Është e vërtetë që rritja e çmimeve të shitjes së banesave në treg ka vështirësuar edhe zbatimin e politikave strehimit, padyshim. Kështu që le të shpresojmë që me këto mbështetje të reja dhe me këto ndryshime të jepet një impuls i ri duke u përshtatur tregut. Shpresojmë, por me sa di, edhe diskutimet të tjera do të bëhen për të parë edhe ndërhyrje të tjera, ndoshta në jo në për ta bërë më efektive, pra, për ta bërë më të zbatushëm dhe të përfitojnë realisht familjet edhe të gjithë ata që janë subjekt përfitues. Unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Kënaqësi.
Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë emision. Bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.